Iniciativa për kushtetut shmërinë e prokurorisë speciale publike nuk do t'jetë nesë në rendite në gjukatën kushtetuese. Pre atje thonë se nuk do t'ketë ndryshim ose shtesa të propozimeve të reja për rendin e vendosur tashmë prej 7 pikave. Të njëjtën mund të pritet vendim eventual nëse nisma e kushtetueshmërisë së prokurorisë speciale publike do mund të gjendet para gjyqtarëve kushtetues të mërkurën ardhshme. Margarita Caca Nikolovska, gjyqtare, konsideron se interesi publik në vend është gjithmonë në plan të dytë. Në këtë frymë, si pasaj sillen edhe gjyqtarët kushtetues. Ata tashmë kanë dëshmuar se nuk din të vendosin se cilat iniciativa janë prioritet dhe se pas marjes së vendimit do të reduktoheshin tensionet shoqërore, thot Nikolovska. Si pas meje, këtë iniciativ deri tani gjykata kushtetuese duhet ta kishte zgjidhur. Nuk mund të fshihet prapa mos zgjidhjes së lëndës. Tashmë mendoj se si pas rendit të gjërave, ajo lëndu desh të procedohet pavarësisht nëse bëhet fjalë për prioritet. Gjithmonë ka përparësi kur shteti digjet dhe nëse kjo nuk është diegje shtetit, atëherë nuk e di çfarë do ishte, tha Margarita Caca Nikolovska, gjykatëse kushtetuese. Vendim për kushtetueshmërinë e prokurorisë speciale publike pret edhe revolucioni shumëngjyrësh dhe opozita, të cilët i kanë dhënë afat kushtetueses që të vendos deri më 18 qershor.